Din që ato Po, momente, mirë. Ti nuk ti ajo ka kallëzu që ti, edhe shtu kur ishe që ishe me Andrejan, se tha Andrejat pova, po Andreja si ishte të këqyrë, se unë ishe ashtu të në kostët po ty. Asë nuk e kam po. E ti u ktheva ne edhe ishte zikush ishte shtu me disa dhe ti u ktheva ne edhe e pove. Asë një moment. Po po, për zote më leo, për kokë nëndë, po mërë më ka të baj beson e të pova, dy sytë, vishë të ti i pota. E që ka vetë ato? Po ti lena ata. Aja të unë isha të të po, ty. Unë isha të të po shikime ty, së pëzun e di se qka shë. Unë jem të të... Së kam nevojnë me dve tjetërën kur në ty të pova me sytë e mi. Me thonë, ma thonë Andreja, po shumë dishka për Leon, unë atë mund më ardhë me dve dikan tjetër. Po në të pova, o Leo, të shodhë mu shore i të mbo? Unë nuk e pova më sporë. Ja, ti se pove, ti, jo, ti ta nëherë ti i mirë, ti ta nëherë se pove, ti vetë ndër me nëzirë mirë, edhe mu me nëzirë poshtë, ti mu mullë poshtë ta nëherë, su ku e ki posë qëllim ta nëherë, me sena që i thunë prajmë, jo hajtë se është të rëngoj një durët, jo është të rëngoj një anej, ti tu të rëgu disa sene që mu ta nëherë të nëzirë një fjollë, hajtë publiku, pësni publiku, pësni njerëzit, pësni familjes, plus edhe motrave të mija që i the hajtë ju si dini senet, ju si dini këne, ju si dytë, dhëtë me folë fjallë të mija. Plus të në të në ajetë, ja këthe fjole, me nëse me thonë, okej, masi se panoni, asë familja e me se panoni, masi e nësë jësë më panoni mu, okej, u kuj me qatë punë. Unë më në vanë dhëmë të kuqe, me arsë të uabilis, edhe ma mirë qatë mesaj që ato, këndë dhënë se akon pazan edhe ma të kesh, edhe ma të zi ka pas shkujt, gjdo dhe lejtë seni ka shkujt, edhe kam thënë, më nëni mi hek që ato sene. Nimi të zezat i ka thënë, tana të zezat, që ato sene akon nëtë, që ato i kanë shkujt. Edhe qatë mesaj që ashtu janë konë të nëzirë, Lea. Me pa dhe këtë deshtu në ty me të nëzirë poshtë, edhe ti me mëra prapë, se une papu mënova ty me të nëzirë cipër, ti papu mënove mu me mullë poshtë, ti papu me e nëzirë një fjallë, ti papu masela jo kësho, masela a ne. Po, hajtë mirë. Hajtë se ti të nëhertë mirë, të une të nëhertë e kam kesh, ti të nëhertë mirë e ki. Ata e di une gjithë mund që ashtu ka qenë. Unë, ti e ka shonë shumë lërgë, unë jem ka ta viti shumë ofër. Unë jem të thonë, nuk jem ka bëj dasëm, ti më thu e këshyre. Unë njeri, unë nuk jem ka bëj, edhe nuk pata me nëmë për me bu. Edhe kur këtë cak e që tu, vish pak jërë, këtë cak e që tu, kema Andrejn jashtë, o ti një gose për ty 5 pore si dhu. Kështu që një këto mjërë fjallë që më bëti thamë, 5 pore si jep? Jo. Thaj shofen e s'del për duj. E kam arë leje, leje, pe kam dërtu në Sa, me nëzisë për që me të avana jo, për ti e dishe që ajo se le bërë në se banë me ty kërë. Kush? Kështë jo? Po unë e pove reagimit shumë mirë se ajo shkoj mas bërdit. Po ti le u tu, të edhe për që ta. Po ti e ikme se ti ishe tu dek me e bo me ta dosër, për ha. Hec, hec e le se unë ato mështrimi di shumë mirë, për ha. Se kom e të po aja shumë shpejt. Hec, ka lo bukur edhe ti gjithashtu. Njejt. De e bro, mësë me ratësën e saj e shok. Se kjo është rëdi poshtër e shok. Njerë ma të fleshtë e ma të presh nuk akun. O ti, më një këm ti mu. Kjo rraca ma e një që egzistan e shëkë.